Dashuria është çdo ditë e vitit, por ndonjëherë përditshmëria na rrëmbën e na merr vëmendjen. Por në ditën e të dashuruarve, të gjithë nxitojnë për të thënë të dua. Sera parë që ja blej. Sa vite keni të martuar? 37. Dhe në 37 vite i ke bler vetëm një herë? Era parë. Po pse ky ndryshim të vit? Erë tjetër jo me lule, me gjëra tjera, më simbolike. Kërë i ke bërë vjetë dhurat? Pa, ja, çdo vit. Emocionet tona janë që kujtojmë rinin tonë, kjo është në tepër. Ti një parë që festoni? Jo, i dyti. I dyti? Përse të rdafila? Në rrugët e Tiranës, sot gjeje plot të rinj e të reja me lule në duar, por sytë të moshuarve shkëlqenin më së shumti. Çfarë ke dhuruar zonjës për Shën Valentin? Ja, një karafil. Një trëndafil? Sa vite keni bashkë? 25. Për 14 shkurtin, vinë dhe këshillat nga ata që kanë triumfuar me dashurinë e tyre. Sekreti i marrëdhënies suaj ka qenë gjatë? Dashuria e madhe. Një këshill për çiftet e reja. Po, dashuri dhe të rikje lëshoj, themi ne.